hotele, apartamente, rrëmuj. Çfarë është pjesa më e madhe e turistëve që vinë? Jam në të njëjtin mendim, si vjet ka një ndërthurje të turizmit. Të huaj apo shqiptar më shumë? Të huaj dhe shqiptar. Të huaj dhe shqiptar. Të huaj dhe shqiptar. Deri ndryshe nga thethi ku dominojnë tuaj 80%. Të huaj dhe shqiptar. Ka edhe, domethënë kërkesat e shqiptarëve kanë filluar të rriten edhe me numër ditësh qëndrimi. Duke qenë që në resort ofrohen të dy tipet e hotelerisë, të turizmit, banesave turistike dhe të si vjet të hotelit. Çfarë preferojnë zakonisht? Kush janë të huajt që vizitojnë Sarandë? Deri tani ne kemi funksionuar me banesat turistike, po? Si vjet hym në tregun e turizmit me hotelin, po? Si strukturë. Them që në momentet e para nuk ishte menduar që do të kishte këtë fluks kërkesash edhe për banesat turistike. Të tipologjive të ndryshme. Po, turistët që vizitojnë Sarandë, çfarë nacionaliteti kanë kryesisht dhe çfarë tipologji turistike? Sezoni i vjetshëm ka qenë në fluks nordik. Fluks nordik. Nordikësh, nordik në Sarandë. Po. Që vizitojnë. Po. Tare, ju keni qenë ndër pionerët e turizmit në Sarandë që në fillim viteve 90. Çfarë lloj turizmi vazhdon? Unë do të thosha që fatkeqësisht Saranda i përket cilësisë të ulët, pra turizmi lirë. Ka një zgjedhje është ajo. Zgjedhje sigurisht. Po. Jo zgjedhje, por mënyra e kaotike dhe ndërtuarit të qytetit e ka humbur atraksionin për një turizëm pak më ndryshe. Por ndodhet pranë Butrintit, që është një nga destinacionet më të vizituara në Shqipëri. Ndoshta destinacioni më i vizituar së bashku me Kalane Krujës, po, për numër vizitorësh. Por nëse i referohemi pastaj të ardhurave si qytet, kohës së shkurtër të përdorimit, pastaj hym në tjetër debat. Por do të thosha që dhe kompanitë nordike që kanë ofruar 2-3 vjet të fundit, gjë që është shumë pozitive për qytetet, unë për herë të parë jam pak sa optimist për qytetin, sepse shoh nordik, megjithatë kompanitë që janë ofruar janë kompani të nivelit më të ulët të tregut të nordik. Pra tregu i por më mirë kesh se mos kesh fare. Sigurisht që sa kushton, sa i kushton nata një turistin në Sarandë? Mesatari, a mos futemi. Varet. Sa? Mbi diku te 30 deri në 50 euro, nëse nuk gabon. 30 deri në 50 euro nuk është turizëm i lirë. Po ta krahasosh me nivelin që ofron në botë për atë. Shikoj, sepse në përgjithësi turizmi 2-3 viteve të fundit po përdor apartamente, pra shumë nga këta ndërtuesit po i përdorin apartamentet edhe për hoteleri, dhe ata që i marrin, sidomos këto që të thamë nordikët, po bëjnë, si thua, bëjnë shopping në për supermarket dhe gatuajnë në për shpia, pra, si thua, e ardhura që i vjen qytetit nuk është e ati nivelit në krahasim me numrin që ka. Pra ka një numër të konsiderueshëm njerëzish, pra herë të parë, unë kam parë njerëz deri në shtator, deri në tetor që kanë qëndruar, pra, është 2 vjet e fundit është parë kjo rritje, por nga ana ekonomike do të thosha, në qofë se ne shikojmë numrin e qëndrimit dhe të ardhurve, nuk është në balans, sepse ka më tepër qëndrim, po më pak të ardhura. Më pak të ardhura, që vjen nga niveli i turizmit që bëjmë zëtonë. Nga niveli i turizmit. Nga se është prishur Saranda, më the? Ne jemi, dhe ti ke qenë një nga ato miqtë e mi të erëshëm të Sarandës, dhe në ato... Mira, e Sarandës është më, që thoni. Absolutisht, ka, është dukur komplet, dhe njerëzit janë komplet të tjerë. Është dukur nga ndërtimet totalisht të paplanifikuara, pra pallate që pengon njëri tjetrin, një mënyrë kaotike, shumë beton, shumë pak gjelbrim. Ka fatin që ka portin, por do të thosha një diçka shumë interesante, një trend i cili unë kam përdorur diku në 2005-2006 për promovimin e Sarandës. Sot të gjithë turistët e vilave të Korfuzit, pra turizmi i mesëm dhe i lartë, preferon të shkojnë në Gjirokastër, jo në Sarandë. Të shkojnë në Gjirokastër. Po, për shembull, një t'jap një shembull, para 10 ditësh ishte një nga kruazerat më të bukura në botë, ajo me 5 vela Windstar i famshëm. Dhe po të shikosh komentet që dhan vizitorët që ishin brenda, po, 80% ishin, si thua, jo pozitive për qytetin, 100% ishin pozitive për Butrintin. Pra, fatin Saranda ka nga Butrinti, fati që shpëton. Në kohë qyteti vetë i ka i për në qafë. Nuk të ofron, nuk ka të që të ofron. Zotë Rama, që fari promovoni ju Sarandës?